Diqe veçantë, Recep Kastrati u bë baba për të 15-ën herë dhe këtë në moshën 71 vjeçare. Ky plag dhe familja nga fshati Zatriq i komunës Rauvecit ju gëzua lindjes së djalit pas 14 vajzave. Në shtëpinë e Recep Fazli Kastratit në Zatrisht të Rauvecit, mysafirët të pandër prerë. Ata vinin për të uruar Recepin që pas 14 vajzave i lindi djalë për kësa herë në moshën 71 veçare. Nuk isha dëshirë që vajzat e lë pa vëlla, me gërë që me vdish në vitin 1980, kisha 11 vajza. Por dëshira për një djalë më shtyrë të martohme dhe tash, gruaja Valentina, 26 veçare, me lindi një djalë e gëzimi është i pa përshkruar. U gëzova si përgjys. Po si u zonë qiket, se për mu e këtë djallë pakon i vonë, në adi për më mangjidorën, po u zova që i pedon një trashigim të arë. Për masë, e qa që u zova që i pedon qikve, dherën gjelë. Për herë të parë, në moshën 71 vjeçare, Recepi merë fëmijën në prejo që nuk i kishtë ndodhër me parë. Diamanti i vogël gëzoj të gjithë familjen Kastrati. Po, një bezvese kom. Shumë dhe vjetë jenë bon, jenë bon se kanë tanë për para pleshtë, djali i plakit, vajza kokit. Djali i plakit, vajza kokit. Pleshtë kanë tanë. E tash, duhet me pas, dikush të një përkujdesje, se në nuk e dim, se në ka shkru zotë i njëmërin. 71 vjetë, këj i vogël të mi, që 3-4 ditë që ka le e për mu që aty e kom qatë bezvesa ajo së më hiqet ishë. Sa o këzullë që 71 vjeç e kini edhe një vla baba 71 vjeç e bon edhe një vla imi këzu shumë për stik për imi këzu ma ne jemi veç një vla dhe jemi 14 qika i vla shumë i vëzu për stik më në këmë djemë 4 këmë. Po për këtë më një mëzu mu, më zdi vajzën. Zdi shka me thërë, ma gëzim të madhë mu, s'ka se qyshë. Pa kënë fëmija një ofërë? Pa kënë. A për këtyre është ti? Po për këtyre. Ko gjë, fort nuk i e, të javë nuk bashkë me njërë menën për mdokët. Sa të më për këtyre? O, anë i mje. Mje. Në jam e nëse i yti është, të zhikim të i yti une, i kumë bëtë dë vjetë me këto toni, je dhe në li. Diamanti i vogël do tjetë arsye që përveç familjes për disa ditë me ratë të festa i tërfshati Zatriq i komunës i Recepit. 10 vajzat e martuara të Recepit kanë hiqë me pak se 36 fëmijë. Edhe një kronike pa zakon, por kësa here nga botë.